Vendosja e shtetit të dje në dispozicion të një personazhi me një background krejtësisht të dyshimt dhe kriminal, i akuzuar për pastrim parash dhe për trafiqe, si Fazliç, tregon më së qarti kapjen e thellë të kryeministit Berisha dhe të qeverisë së tij prej qarqeve mafioze dhe trafikante nga më të dyshimta dhe më të errët e rajonit të Ballkanit. Edhe dje e njëjta histori, i ku se do e kapë të prokuroria. Zotri, mora vesh që pas ka shkuar, se pas ka marrë pjesë në një panel, në një aktivitet ndërkombëtar, ku ka qenë krah edhe të kryeministit Bosnjës, edhe të kryeministit Kroacisë. Ky super kriminelli që e kërkojnë në Bosnje, e kërkon kjo, e kërkon ajo. A e kuptoni që më bëni qesha? Nuk mund të krijoni skandale dhe motive për të bërë opozit me forma tilla. Na gjeni ku është kënur ligji? Qfar abuzimesh i ka toleruar këti Berisha? Ku e ka shkelur ligji kjo zëtri? Dhe hajde ta shërnojmë tjetë bashkë. Dje ka që një ditë e keqe për Shqipërinë dhe Shqiptarët, sepse një horrorit ka ardhur nga aeroporti, ka dhe një intervjist dhe është larguar. Dhe ministri i brëndshëm duhet në thoshte pse, qfar ka ndodhur, kush e ka shoqëruar, si ka ardhur dhe ka qëndruar ky apo jo në mbrojtjen e ministrisë së brëndshme. Tu tha që ky njeri me emrin Fazliç, që nga njeri respektuar, ka marrë pjesë në konferencën ndërkombëtare, po mirë, dakord. Po publiku, që ti themi? Qfar ti themi për të prangat që të tregojnë këto fotografi? Ti themi që është dosja punës? Po për këtë policin këtu me maskë zezë, që të themi, që është kryeministri i Serbisë? Po për këtë policin tjetër, që të themi, është në tavolinë e bisedimeve me kryeministrin Bosnjak? Ja, ky është. Dje ky njeri na solli hijen e Dušan Mogošës në politikën shqiptare. Asnjë forcë policore nuk është vënë në dispozicion të shtetasit Damir Fazliç gjatë vizitës së tij në Shqipëri ditën e djeshme, së pari sepse nuk ka pasur asnjë kërkesë për ta eskortuar atë nga asnjë institucion përkatës, nuk ka pasur asnjë informacion apo indicie që jeta e tij të rrezikohej dhe më pas policia ta merrte në mbrojtje apo në shoqërim, por spekulimet që bëhen për shkak të punës rutinë të punojësve të policisë të terminalit aeroportit Nën Tereza, të cilët gjatë 24 orëve të punës tyre janë të detyruar të zbatojnë për shkak të ligjit kontrollin dhe ndihmën e kërkuar nga të gjithë qytetarët shqiptarë dhe të huaj për kalimin e pikës kufitare, qofshin ato në hyrje, qofshin ato në dalje. Dje policia e shtetit punoi kundër shtetit, duke i hapur rrugën deri tek avioni një personi që minimalisht nuk ka asnjë lloj statusi të veçantë dhe maksimalisht duhet të përgjigjet jo në një show televiziv, por në prokurori për faktet e bëra publike nga shtypi lidhur me pastrimin e parave. Dje policia e Berishës sfidoi shtetin e së drejtës, duke mos lejuar që këtij personi të dyshuar t'i afrohen as edhe prokurorët për ta marrë në pyetje për paranisjes. Ne kërkojmë lirimin e menjëhershëm nga detyra të kujdo autoriteti policor që mundësoi trajtimin special jashtë ligjit të këtij miku të dyshimt të kryeministrit dhe pengoi prokurorin të bënte detyrën e saj ligjore.